Dhe momenti tretë që unë doja të dalësha është peticioni që ne jemi duke firmosur këto ditë, po, për të treguar dhe për të faktuar këtë mbështetjen e qytetarëve, për të pasur një dokumentacion, për të treguar dhe Europa Nostra faktike që njerëzit janë me ne, që qytetarët janë me ne. Çfarë sonë peticioni? Do të thonë për çfarë mbledhen firmat? Firmat mbledhen për të treguar mbështetjen e qytetarëve për teatrin, për të mbrojtur teatrin, për të mbrojtur, për të restauruar teatrin. Do të thonë kur i ofrosh dikujt Jam unë Sonila, ti më thua. Sonil? Unë të them, Sonil, kemi rësin të bashkohesh me ne për të firmosur peticionin për mbrojtjen e teatrit, për të treguar zërin e qytetarëve që janë me ne. Për të treguar edhe ti Europa Nostrës që je dakord që teatri të restaurohet. A mund të vë për të gjithë fisin se ne jemi 7 fëmija nga baba e baji im, por sigurisht që duhet të vi, po sigurisht që duhet të vi gjithsekush nga fisi të vër firmën dhe të vër fisin. Jo, jo, dhe të vër dhe numrin e kartës identitetit. Dhe numrin e teatrit të firmosur. Dhe numrin e kartës identitetit. A dhe numrin e kartës së identitetit. Mund të ishte profesionit e këtu kolona e tretë. Mirë, un po filloj. Un s'kam pikën e dyshimit për këtë gjë. Nuk e di, çuna do ta firmosim gjithë? Çfarë thon çunat? Patjetër kam folur unë me papin, fola dhe me djalin tjetër. Po, regjia, po. Dakor, po e nis un. Ai din do duhet ta marr. Ktu jemi. E kam në çantë, po, do ta jap un. Ai di dhe qyteti Tiranë. Me sa shok ka Rubik, Roskovec, Shkodër, që e faqe ku jam shtetë, faqe e fundit. Si? Po. Një Gjerman sot. Të huaj, mund të firmosim? Po. Se kam punatin Gjerman që e mbështet shumë, po është në Gjermani, si kam marrë firmën. Pa diskutim. Një moment. Kush është me ne dhe kush është dakord për restaurimin e teatrit, është i lirë. Mund të sillim me skanim, do më thonë si bëhet. Punati im Gjerman është në punës në Ministrinë e Integracionit dhe Migracionit, ndjek zhvillimin që ka jetuar në Shqipëri një periudhë kohë. Patjetër. Dhe e ndjek shumë kazën e teatrit, është i gatshëm. Mirë se mund t'ia dërgojmë me skaner ta. Është i mirë se ardhur. Sepse jo, jo. Se kanë pushtuar vota t'rregoj historinë firmos gjithë Ministria e Integracionit atje, prandaj po them. Do ta mendoj me si. Prandaj dua patjetër ori. Faleminderit. Absolutisht, kauza e teatrit është e argumentuar tashmë dhe unë e kam shumë vështirë të gjej njerëz që kanë argumenta kundër kësaj gjëje. Po ky është edhe një live për portalet, Sonila Meço sa po firmosi live peticionin. Kam firmosur unë edhe për nismëthurje, shiko.